Dear Prime Minister, Mr. Isa Mustafa, dear U.S. Ambassador, Mr. Greg Delawie, dear USAID and A.U.K. representatives, dear ministers and representatives of governmental institutions, dear graduates and ladies and gentlemen, welcome to the first cohort of certification ceremony of Transformation Leadership Program. Public Service Courses is a program sponsored by USAID in Kosovo and is implemented by A.U.K. My name is Ylberina Morina Mala, and I'm Deputy Chief of Party and Training Coordinator of this program. In the name of this program, well, I welcome you to this event. The objective of PPDL certification is to assist the government of Kosovo in increasing the capacity of public servants in public policy and leadership skills at both the central and municipal level. During a course of 14 weeks, this program offers specialized training in leadership, public policy analysis, evidence-based decision-making, as well as program evaluation. The first cohort was launched in September 2015. Today, we have 67 public servants that will receive certificates of completion in the TLP public service courses. I now would like to invite the President of A.U.K., Mr. Winfred Thompson, to share his welcoming and opening remarks. Thank you, Ylberina. Mr. Prime Minister, Mr. Ambassador, Mr. Director, members of the executive, legislative, and judicial branches of the Republic of Kosovo, and distinguished guests, it is an honor for me today as President of A.U.K. to welcome you to our campus to recognize the civil servants who've completed the USAID A.U.K. Republic of Kosovo Public Training Program. There should be no higher calling in a democracy than the commitment to public service. But success in achieving the purposes of that high calling requires not only commitment, but education, training, and continuing efforts to improve the integrity, the efficiency, and the effectiveness of governmental services at all levels. For over 10 years, RIT and AUK have endeavored to provide the highest possible educational opportunities to young Kosovars, and we are very proud of their accomplishments. Many of them now hold important positions in government at both national and local levels.
We also consider it an important part of our mission to contribute to the public good through participation in projects such as this one, an initiative of USAID, the government of the Republic of Kosovo, and particularly I would like to thank the Prime Minister and the Ambassador for allowing us to participate in the program. I extend my best wishes to each and every one of you who has successfully completed the program. Congratulations to you all. Thank you. I'm privileged to welcome the Prime Minister of Republic of Kosovo, Mr. Isam Mustafa, to deliver his speech. So the Prime Minister. I nderuar ambasador I Shtetet Bashkuara të Amerikës, të Bavi, nderuar drejtori I USAID-it, zot Kopp, drejtori Universitetit Amerikan, zot Thompson, nderuar pjesëmarrës, gjithë ju të pranishëm, unë vlerësoj lartë rolin e USAID-it dhe të Universitetit Amerikan në këtë program, të leadershipit transformus ose të leadershipit të ndryshimeve, sepse neve në rritët që trajnojmë, përgatisim kodrin tonë që të aplikoj leadershipin bashkohorë në suazat të leadershipit strategik për të bërë ndryshimet të domosdoshme, për të aftësuar liderët në marrin e vendimeve të tyre, që këto vendimet jënë eficiente, që vendimet të mirën me mundin më të vogël, por të kenë efikasitet dhe eficiencë më të lartë, që të jemi të gatshëm të marrim riskun në rast me marrjes së vendimeve, dhe po ashtu që autoriteti ynë të mos jetë ai që ne vlerësojmë për vetveten, por të jetë autoriteti për cilën kemi percepcionin dhe perceptimin e vardzve tanë dhe të atyre që ne punojmë. Ne kemi reflektuar në programin qeverisës, në nevojnë që kemi leadershipi cili është transformos, është efikans, në programin e reformave ekonomike, dhe në strategjinë kombëtare të zhvillimit. Janë këto tre fusha për cilat domosdoshmërisht ne vlerësojmë lartë këtë punë që është bërë në Universitetin Amerikan, përkrahje që është dhënë nga USAID-i dhe presim rezultate konkrete të cilat do të rrisin efikasitetin tonë në leadershipin dhe po ashtu dhe komunikimin tonë me vartësit përkatsisht pasusit e liderve në realizim në objektivat e tonë. Uniroj shumë suksese, dhe I falenderoj edhe njerë për punën që kemi kratë për ndërë. Falenderoj, zotë Prime Minister. I now invite the Ambassador of United States in Kosovo, Mr. Clerk Delawie. The floor is yours. Judita, hello, Kabadan, Prime Minister, Minister, Justice Rama, President Thompson, fellow public servants, it's wonderful to be here. Let me start out by elaborating on that last point. I've been a public servant for the government of the United States for more than 30 years. I believe that dedicated, innovative, and skilled public servants are critical to a country's progress and prosperity. When you enter a career in public service, you need to accept that the citizens are going to decide who your bosses are. You also need to accept that they may make a different choice than you would. In my career in public service, I've worked for every American president from Ronald Reagan to Barack Obama. I don't know how much
many people know about recent history in the United States, but that is a very wide ideological range. Without getting into specifics, I can tell you that it would be impossible for any one person to agree with all the different policies of these presidents, even just in the field of foreign policy, which is my field. But I nevertheless enthusiastically supported all of those policies because I realized it was the American people's job to pick the leaders, and my job as a public servant to execute the decisions that those leaders made. In the United States, it is the obligation of public servants to do their best to implement whatever policies their bosses decide, of course, within the law, or to resign. But sometimes it is easier said than done to figure out exactly how to implement policies. That is why the public policy and leadership training program that you participated in is so important. It is an investment in your personal and professional growth. It reflects your potential for leadership. Your commitment and hard work will strengthen Kosovo and produce positive change for all of Kosovo's citizens. I'm pleased to see that this first group comes from a wide range of ministries and public institutions. It is great to see that more than one-third of this class are women. Evidence around the world demonstrates that countries where women play a significant role in government, politics, and governance are more prosperous, more stable, and more inclusive. For both women and men, it was no easy task to get into this program. The selection process was full and open, a merit-based competition, and only those applicants of the highest caliber were offered admission. You were selected because of your educational attainment, experience in the public service sector, and potential to be future leaders in your areas of expertise. You all should be proud of being selected for and finishing this class. And your role in shaping Kosovo's future is particularly important. Equipped with skills and knowledge you have attained through this course, you are now in a better position to transform the different institutions in which you work. This is your challenge going forward. We hope and expect that what you have learned ultimately translates into improved public service to the people of Kosovo, your employers, more accountability and effective rule of law, and increased economic development. Rule of law and economic development are two of my highest priorities for my time here in Kosovo. These are tough issues. The international community will help, but you must be on the front lines, shining a light on both the good and the bad you see in your places of work. I want to take a moment to pause here on this idea, particularly at this point in Kosovo's history. The United States remains committed to Kosovo and its development, but the country's future is really in your hands. We are looking to you to move your country forward on its path toward Euro-Atlantic integration, to demonstrate that the government is working for its citizens, and to show that change can occur from within and without violence on the streets or in the assembly. I would like to thank the team at the American University in Kosovo for your outstanding leadership in implementing this program and educating Kosovo's public service employees. In the coming years, the United States will be able to offer this educational opportunity to many of your colleagues. The goal is to further the professional development of Kosovo's public service workforce. Martin Luther King, one of my personal heroes, and an American civil rights activist, once stated, "The function of education is to teach one to think intensively and to think critically." I hope you will use these skills in your work to steadily improve Kosovo in every aspect. Congratulations to you all on your successful completion of the program, and best of luck. Thank you very much. Thank you, Mr.
Mr. Ambassador. I now invite Mr. Besim Veseli, a PPDL graduate and head of Policy Coordination Division at the Ministry of Economic Development, to share his remarks. David, in the role of Minister, in the role of Minister of Zhvillimit Ekonomik, in the role of Ambassador of Shtetet Bashkimit me Kosovë, President I AUK-ut, të ndëruar pjesëmarrës, të ndëruar kolegë, që bukur të ku i kalon së bashku në këtë trajnim deri në ditën e sotme. Pra është knaqësi për mua që sot, në përfundim të këtij programi për zhvillimin e politikave publike dhe leadership, të shpalos përvojën dhe mësimit që i kemi përfituar përgjatë kësaj periudhe kohore, si pjesëmarrës i trajnimit. Ishim pjesë e grupit të parë, do të thonë sa dhjeme për grupe, dhe i kemi ju këto 14 javë punë intenzive bashkë me punën që i kemi kry me institucionet ku punojmë. Fillimisht, më lejani që ti falenderoj institucionet të cilat e kanë mundësu këtë program që të zhvillohet, USAID-in, AUK-un, mësanej ekipin punus, më të vërtet kanë qenë bashkëpunëtorë shumë të mirë, dhe kanë qenë shumë të hapur dhe në kanë pështetë në gjithë procesin e zhvillimit i trajnimit, pa i harruar profesor të ndërum, të cilë ka qenë gjerë zakonisht shumë të afërt me neve, të më thonë në qatë të realizimit e këti programi. Ky program i trajnimit ishte i dizajnuar mirë dhe ju ka përshtatur nevoja tona si zyrtar në institucione, me qëllim që kapacitetet tona profesionale në vendet ku ne punojmë, të më thonë të jenë sa më të mbritur dhe të jemi të veçëm, të shërbejmë zhvillimit të reja në dobi zhvillimit ekonomik në vendet. Gjithashtu, programi ishte i planifikuar mirë sa i përket afatit kohor, sepse nuk ka paraqitur as një vështërsi për pjesëmarje tonë, dhe më thonë dhe realisht nuk kemi pas as një problem për pjesëmarje të rejo. Tu na duhet t'i falenderojmë edhe institucionet të cilat na kanë inkuraju dhe na kanë pështet gjatë qëtë i procesi, sepse realisht na për një kohë caktuar kemi lënë vendet tona të punës. Ky program i trajnimit ofroi një mundësi të mirë për të fituar një uri shtesë në lidhje me formulimin e politikave publike, marrjen e vendimit, zbatimin e politikave publike dhe vlerësimin e tyre, përgatitjen e memorandumeve politikave publike, ngritjen e problemeve dhe futjen e tyre në agjendën e vendimarrjeve të politikave publike, elementet e udhëheqjes dhe tiparet që duhet pasur një udhëhecës, dhe plot temat të tjera të cilat me ishin me interes për zyrtarët dhe për stafin civil që punon në institucionet e Republikës së Kosovës. Vlen të theksohet se në kuadër të programit të rëndësi është i kushtuar edhe punës grupore dhe asaj individuale përmes zhvillimit të detyrave në klasë dhe në shtëpi. Ligjëratat kanë qenë interaktive. Ligjëruesi i ka artikuluar mirë temat, ka qenë shumë i qartë dhe lehtë i kuptueshëm. Gjithashtu mund të them se secili nga ne ka pasur hapësirë të mjaftueshme për diskutime dhe shprehje mendime. Ka pasur tolerancë në respektimin e mendimeve të ndryshme. Mund të them se në këtë rast ne kemi përfituar dyfish. Një nga ligjëruesit dhe programi dhe shembujt të cilët i ka marrë ligjëruesi, por edhe nga diskutimet që kemi pas me që ishin pjesëmarrës nga institucionet të ndryshme dhe me profesionet të ndryshme. Të gjithë shembujt gjatë procesit e ligjëratave ishin përcjellur me kujdes, kanë qenë tema konkrete me realitetin që përzhvillohet në Kosovë, dhe kjo ka bërë që trajnimi të jetë praktik dhe i dëshirueshëm për të ndjekur rregullisht. Ky trajnim ka mësuar që ne të jemi më të përgatitur për të shkruar qartë një memorandum për politikat publike, të përkufizojmë mirë një problem dhe të marrim parasysh të gjitha elementet të cilat janë përcaktuese një problemi, të paraqesim opsione të cilat do të ishin opsionet më të mira, të vendosim kriteret qarta dhe të mashme dhe mbi bazën e këtyre kritereve të përcjellim opsionin më të mirë i cili opsion do t'i rekomandohet udhëheqësve. Kështu që realisht ne nga ky trajnim jemi më të përgatitur dhe jemi të gatshëm për kryerjen e detyrave tona në institucionet tona.
I falenderoj edhe një herë edhe për fjalën, edhe për këtë trajnim që keni zhvilluar. Faleminderit. I would like to invite the program director, Mr. Visar Jasiqi, to tell us more about the training content and the plans for the new cohort. Thank you, Ylberina. In the role of Mr. Mustafa and party of the Chevalis, Agencive, the system of Jusort of Kosovo, dear U.S. Ambassador Delawie, USAID Mission Director Cohort, President Thompson, Zonja Bezotri. Dua që bashkarisht të nderojmë disa nga personat që kanë qenë në frontin e fortë të këtij projekti, ku në saj të punës së tyre të paligjshme, ne gjendemi në ceremoni kaq madhështore sa. Dua që t'i ftoj këta persona që të ngritën në këmbë ku t'ju thras enda. Zonja Ylberina Morina Mala, që në ka në këmbë, është koordinatore e trajnime. Personeli nga USAID, Merita Telic, Felici Devaja dhe Miri Tyler Combs, që e përkrahin vazhdimisht projektin. Stafi nga Institutit për Trajnim dhe Zhvillim, Beonare Caka, Enis Behati, Fatos Bajraktari, Lirta Artiu dhe Jehona Karabitej, pjesa më e madhe që ndë në kanë. Dhe më të rëndësishme, që jam profesor të këti programi, Michael Warsha, profesori mentor Nimani, dhe profesori Mark Baskin, dhe njëri profesor Robert Maremi, tash është në ligjërata. Qëllimi i programit certifikus në zhvillim të politikave publike dhe leadership është që të ndihmon popullin dhe qeverinë e Kosovës në zhvillimin e kapaciteteve për zhvillim të politikave publike në nivel qëndror dhe komunal. Programi synon që të ndikojnë në kushtet më urgjente, si që janë shkatësim analitike, që nevojitën për zhvillimet sociale dhe ekonomike të mendur. Programi në fjallë të kënë trajnimet të specializuara në leadership profesional, analizë të politikave publike, vendimarje të bazuar në dëshmi, si dhe vlerësim të programeve ekzistuese publike. Për më tepër, programi ka ofruar pjesëmarrësve mësime të individualizuara me fokus në sfidat dhe mundësitë specifike në hartimin e politikave të synuara për vetë organizatat apo zyret e tyre individuale. Kështu që këto projekte që janë zhvilluar në klasë mund të përpunohen dhe të implementohen në institucionet pjesëmarrëse. Programi PPDL kryesisht më thënë të mbuloj shërbysi civil që janë në mes të karierës, me synim të krijimit të masës së nevojshme që nxi ndryshime pozitive publike. Cikli i parë ka filluar në shtator të vitit 2015, ku kanë aplikuar 259 shërbys civil. Prej tyre, rreth 30% janë pranuar në ciklin e parë. Dhe sot certifikohen 67 pjesëmarrës nga këto institucione. Zyra e Kryeministrit, Kuvendi i Kosovës, Gjukata Kushtetuese, Këshilli Gjyqësor i Kosovës, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, Ministria e Punëve të Jashtme, ajo e Drejtësisë, e Tregtisë të Industrisë, Banka Qendrore e Kosovës, Sekretariati i Komisionit Qendror Zyrtor, Zyra e Regulatorit të Energjisë, si dhe Korporata Energjetike e Kosovës. Ne tanimën kemi hapur thirrjen për ciklin e dytë të trajnimeve dhe aplikimet do të pranohen deri në ditën e pavarësisë, në 17 shkurt të këti muaj. Ju lës që t'i ftoni kolegët e juve që të aplikojnë në këtë program. Gjatë 3 viteve të ardhshme, USAID dhe A.U.K do të ofrojnë këtë program për afro 1.000 civilë. Kandidatëve që certifikohen sot, ju dëshiroj suksese të më të tjeshme, dhe shpresoj se komunikime në mes tyre, po gjithashtu edhe me ne, do të vazhdoj në vitet në vjetë. Ju falem deri dhe në të Thank you, Visar. On behalf of A.U.K and USAID,
I thank you all for your participation at this ceremony. Once again, I would like to invite all representatives of governmental institutions of the Republic of Kosovo to promote this program by inviting all public servants to be part of it. Thank you very much. Please join us for little refreshment that we have prepared is outside of the hall. Thank you very much. Hi, Professor. Hi, how are you? Well, it's good. Very well. How are you? Good to see you.